Kjo histori e zhdukjeve, nga sa shof un, për mua është një krim i sofistikuar që përdoret, aplikohet, ndërtohet nga njerëz me shumë lek, pra nga grupe kriminale që kanë shumë fuqi dhe shumë lek. Nuk është një element që pagon 20.000 euro një vras me pagesë dhe mbaron punë. Për mua është një pra zhdukja e personave. Të marim raste, Ervis Martinaj. Nuk më themi që mbrapa ishte 20.000 euro. Stafuka, që morën me policë, nuk më themi që ishte një, nga mbrapa nuk ishte një njëri shumë i fuqishëm. Dhe, pra pse? Rastet në Vlorë. Që... Pra kemi raste shumë në Vlorë. Pa dokumentume. Sigurisht janë njërë shumë të fuqishëm. Pse? Se qëfar ndodhë? Pse të marin, ose vën njërës të marin dhe të qojnë para tyre dhe të bëjnë dhe gjyqin. Dhe të filmojnë. Edhe marrin dhe atë knajsin e torturës, etjera. Pra, këto loj krimesh bëhen nga grupe shumë të fuqishme kriminale. Nuk bëhen nga grupe të pa fuqishme, dhe e para. Dhe kjo, na bën të mendojmë që është e vështirë t'i zbardhim këto krima? Jo, nuk është kjo. Janë quan dhe si krime më perfekte, sepse nëse ti i kap von, nuk i gjendot. Ti se ke gjithë sot e kse ditë Stafukën, ti se ke gjithë sot e kse ditë Vis Martinajn, e po edhe tjertë japë shemun sa do duash. Ideja është që këto janë krime që nuk bëhen nga njërës thjeshtë, ose nga grupe të parëndësishme. Për mua, nga grupe shumë të rëndësishme. Dhe kjo është një metoda më sofistikuar e krimit që ne po ndeshemi. Nuk ka më bomba në makinë, që pati një zhvillim shumë madhë para ca kosh, etjera, kemi këto lloj metode që ne po përballemi. Tjetër, çfarë është rëndësishme? Këto njerëzit që po mbledhin këto videot nuk kanë më dyshime se ata janë gjallë. Këto njerëzit shikojnë videot dhe bëjnë llogari. Kjo makinë është në këtë minutazh, duket këtu dhe vjen pas një ore të sa. Ku mund të ketë shkuar? Për gjysmën e kohës. Për gjysmën e kohës. Ku mund të ketë shkuar dhe i vënë kompasin dhe shohin? Me që kanë indicje që ngjarja mund të jetë në xhar apo rreth saj. Mund kupton thonë që këtu ka shkuar kjo makinë, deri këtu ka shkuar. Këtu mund t'i ketë shkuar ato njerëz. Atë këto njerëz janë mbajtur këtu. Ku mund t'i jenë shkuar? Ku mund t'i jenë shkuar pasi janë vrarë?